Një tjetër sektor i rëndësishëm duket se po përjeton ditët më të vështira. Tregu i makinave të përdorura që ndodhet në shëmblash të Durrësit, po përballet me një rënje të ndjeshme të fuqisë blerëse. Konkurenca e pandershme ka ndikuar tek tregtarët të cilët rrezikojnë të mbyllin aktivitetin e tyre, siç dhe shprehen. Duke filluar që nga vitet 91-92 që unë jam tregtar makinash, tregtia sa po vjen është në rënje. Për arsye se janë shtuar shumë tregtarët, po nuk është problemi tregtarëve që punojnë në mënyrë tregut, me licencë, me dokumentacion tregut, me gjitha, po është problemi që edhe këpucari, edhe rrobaqepsi, edhe berberi i mbajnë nga 5-6 makina dje para dyqanit, pa licencë, pa gjë, edhe i mbajnë në përrrug të qytetit, përveç se nuk paguajnë tatime gjëra, bllokojnë edhe rrugët, edhe bëjnë konkurrencë të pandershme. Tregtarët thonë se i paguajnë shtetit çdo detyrim prej vitesh dhe përballen me një konkurrencë të hapur që kohët e fundit është bërë dhe më problematike. Po ka ndryshuar se ne këtu paguajmë tatime, gjëra, gjitha, kurse ata s'paguajnë asnjë gjë, i kanë fitimin neto. E për këto shteti duhet marrë masa ose të licencohen, të paguajnë parkime, gjitha si paguajmë neve këtu, ose për ndryshe mos i lejojë që ta kryejnë këtë funksion. Tregtarët thonë se askush nuk i ka pyetur për vështirësitë me të cilat po përballen. Ku ta ngrim neve se është puna, ja, ju jeni të parët që vini edhe na pyesni këtu. Ku mund të shkojmë neve ta ngrim këtë? Ajo janë hap në gjithë rrugët e Shqipërisë tregtar makinash, në një kohë që ka aktivitet tjetër. A është i licencuar për këpucar, jo për shitur makina. Le të hapi licencë, të marrë parkim, paguaj parkimin si e paguajmë neve, në rregull. Nga ana tjetër, ata thonë se dhe fuqia blerëse ka rënë ndjeshëm. Tani, fuqia blerëse është në rënje, për arsye se Shqipëria u mbush me makina, dhe biles ne po shpresojmë, inshallah po hymë bashkim e Europian që të vinë edhe shtetet e tjerë të blenë makina këtu, se këto makina si po i bëjmë neve këtu, me që edhe fuqia punëtore është qik me lirë nga vëndet e rajonit, kea mundësi që i bëjmë makinat në mënyrë shkëlqyer, domethënë. Dhe pse me shumë dëshira për të blerë makinat e reja dhe ndëruar të vjetra, tregtarët e makinave thonë se çdo ditë më pak qytetarët kanë mundësi për të blerë dhe plotësuar dëshirat e tyre. Dihet që çdo aktivitet sa vjen është në rënje, se me thonë të drejtën për kaq popullsi sa jemi ne, edhe fuqia blerëse dihet që është në rënje, domethënë. Po preferencat e makinave tani çdo njeri. Kush është ai njeri që s'do blej kostum të ri për para që të hedhë atë kostumin e vjetër në kosh? Edhe ata i duan makina të reja në përgjithësi të jenë, paktën jemi në 2024, nuk mund të thush makinë e re se blej makinë 2010, 2011, se i bje 3-14 vjetë makinë. Edhe, po në këto vite po i marrin makinat. Mbi 2008, 2009, 2010, në këto vite. Pra në këti tregu, automjetesh ushtrojnë aktivitetin rreth 30 tregtarë të licencuar. Shpresat e tyre mbeten tek përfshirja e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që vlerësohet si një ogur për zhvillimin e biznesit të tyre për shkak të mundësive më të mira që mund të krijohen.